Jemi Jemi në atmosferë festash, qëndrojmë tek festa dhe të shohim si sillemi ne shqiptarët në të gjitha llojet e festave dhe gëzimeve të ndryshme që kemi. A kena dasëm? Prit, situata e parë. Ti ke një gëzim surprizë dhe unë jam një shoku yt që më ke ftuar nga larg. Po. Fillojmë? Hajde mo shok, hajde, a u lodhe, a të lodhi rruga, si je, a Kam u... ardhë nga Amerika, mo vlla, normal u lodha. O, kam festë surprizë, o, kam Po festë... pra, se s'më sqarove as telefon, ça gëzimi, ça O, kam surprize festën e çunit, a festën e çunit. Çunit, ai trashëgohet Ça çunit. trashëgohet, se kam feju. A, ke martu, ai Po trashëgohet. ça martuar, çuni ka dy kalamoj, si e kam martuar, e, kam festë më të madhe, festën e çunit, Po festën ha e pra, çunit. ça feste ke për çunin, ha? Bëj synet çunin, bëj synet çunin, ne. Sa vjeç është çuni mo burrë? Çuni është 35 vjeç. 35 vjeç dhe po e bën tani synet? Po, tha, t'i bëj e kalamoj, tha, se s'i dihet operacioni, tha, si shko, tha, për ne, tha, i doli frika, tha, për. Hajt, mirë se erdhe, mirë se erdhe, hajt. Tani Bes, kemi situata feste dhe ta zbukurojmë çik festën, them unë me Enedën, e marrim Po. aktore Enedën. E muj, Eneda? Eneda! Hajt. O, Erion! E, Ha, unë jam mashkulli, Eneda është femra. prit, e, prit, prit. Ah, Prit. prit. Hajde këtu një herë, hajde Hajt, këtu, hajt, se kemi hajt. situatë tjetër. Po. Në atmosferë festash prag vitit të ri kur të ndalon policia. Po. Eneda, ti nga këto policet e reja që sa kanë fillu punë, Aty ne më rri. jemi në makinë, Unë jam shoferi. ngjarja ndodh në një fshat diku afër Gjirokastrës. Lazarati. E kuptova. Jepi Po. ti makinës, hajt. Policia! Po, Stop! ndalua mu. Kontroll automjeti. Hajde, Po, mo, hajde, kontroll mo, kontroll mo, Hape kontroll mo. bagazhin shpejt, shpejt. Ja mo, ja po, mo, ja, ja, ja mo, ja, ja. U, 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 ç'është ky mo? Kush mo? Kallash është ky mo? Po, kallash. I kutja është mo? I imi mo. Po, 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 po. Po këto predha mo, ç'i ke këto predha? Jo mo, janë fishek gjurmëlënësa mo, ç'thua mo. Fishek gjurmëlënësa janë mo. Si fishek gjurmëlënësa mo, janë predha. Jo mo, s'janë predha, e di ça janë to mo? Janë fishek zjarre për vitin e ri mo, o, çfarë thua mo? Janë armë mo, janë fishek zjarre Janë fishek zjarre mo, hajt. Tani, festë dhe gëzim i madh për shqiptarët janë dhe dasmat. Hapja e dasmës, si hapet dasma, Eneda këngëtarja e dasmës, prindrit e dhëndrit. O bo bo. A të bohem unë nona? Nona bo, ti, unë jam baba. Çfarë roli më më Jo po, jo po, këtë më leshe, prapë se prapë. hajt. Okej. Mirëmbrëma, uma, uma, uma. Mirë se keni ardhë të gjithë, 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 gjithë. Ftojmë prindrit e dhondrit, ondrit, ondrit, për me hap dasmën, dasmën, dasmën. Jepja burrit, burrit! Mirëmbrëma të gjithëve i herë, mirë se keni ardhë në dasmën e çunit tonë. Nusja ju përshnet të gjithëve është e ulme aty, çuni ju përshnet nga Anglia se s'erdhi dot. Le të thotë edhe gruaja ime një dy llafe, foli gru, fol. Alo, si çove? Ça bëri drejt? Jam të fol pra. Fol këtu, fol pa, këtu, pa. fol këtu, ha. Mirëmbrëma gjithëve, mishin haja pa merak se kina therë vetë viçin. Ma mrapa do foli çuni më Skype se nuk e le policia se është mrena, mrena, po ne. Ah, hajde. Qëndrojmë ke dasma, porositë që bëjnë dasmorët për këngë. Eneda përsëri këngëtarja, po këndon. Prape? Po, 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 po. Po ti për do këndosh Eneda, këtë do bësh. Nona çuni. Nona prapë? Nona, Ah, nona, po, po. nona. Hajde, fillojmë. Se kur të erdha moj ty në darsëm E të dhurova një kajra O, Muharrem! O, Muharrem! Qa të bëri nënë, se sa Muharremi ajo. Muharremi është. Njëri se sa Muharremi mo. O, të mort, mort, ja, këngëtari i dasmave, a i thirrin Muharrem aja? Përcjellja e nuses nga shtëpia. Ata bëjnë dhëndrin? Jo, prap nonën ke për të bo, dhëndri jam vetë, Eneda është nusja. Po. Të shi e të ikë për shtëpi ti. Po, po e marr unë nu- gocën tate, po që i shtëpi time. Filloj? O, vdek, nona, vdek, inshallah! O, të mi goca, të mi goca, vdek, nona, Oj, non. inshallah! Oj non, po të thomi. Po qa keri, non, qa ke? Qa ke se me komshiun pa martona? Një këtu e ke në shpinë, mi, një Një mo, këtu e një- ke gocën, e një. 10 metra më larg Pa të pra martu. mos qaj, ri, ja ku e ke Pse gocën. qaj, Ja. pse qa, pse qa? Sot katuni, unë martoj gocën e s'jau as i piklët. Ua, vdek, no, no. Situata tjetër, kishe qef ta boje dhëndrin? Of, mo. Nusja, dhëndri, Urna. ai momenti kur nusja me dhëndrin kërcejnë dhe një nga dasmorët shkon të marrë për vallëzim nusen. Oh. Erion, Urdhë. veç nuse, a? Nusja dhëndri, vazhdojmë. Nuk bëj gjumë ma shumë. Heci drejt. Orkestra e dasmës vallëzim. Unë e kam tin, unë e kam tin. Më falni? Ha, Më falni? po, A a mundem unë? po. Faleminderit. Hajde, Vazhdim, hajde. Nuse, më nuse, Ja, më më nuse, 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 më nuse, më nuse.